Tigoshi, përfshirje edhe të SBA-s, por edhe të Rusis, ndoshta që të rumblaksohet procesi. Po, ndoshta në fund. Mirë po, unë nuk mendoj që në këtë fazë, pashtu në esmë janë avesh fort që amendohet në për ato kryeqendrat të superfuqive. Mirë po, qysh, po ma mërmendja dhe qysh tregon përvoja e deri tashme, kjo është fazë e cila për të cilën ndërmjetësusi është ka e kuptën që palët jënë të interesume me vazhdu status quo-n edhe që se cili prej pjesmarzve në proces është ka i adresohet elektoratit dvet, gjematit dvet. Edhe për që të ajo, që shme thonë, ajo rezignimi ose ajo depresioni vogël që e pam djetë të Lajçaku dhe të Borelli, pat ishë ndërlidhën me këte, që me gjas, dje par dje, për një herë aty në BE, është kuptu që se ka ndërmend mu marvesh, se ka ndërmend me fol për marveshje, edhe si duket periudat para zjedhore në përvendet e tyne, i kanë detyru këta që ma shumë me aktru, një lojt të pjesmarjes dhe me aktru varsisht prej